Jemi rikthyer në emisionin Sport On 103.5, 105.5 këtu në Urban FM dhe kam kënaqësin që do ta kemi safirin e parë futbolliste këtu në Sport On. Është Lum Bardha Misini, kampione e Kosovës në futboll, edhe futbollisti i vitit aktualisht në futbollin femror. Mirëserdhe Lum Bardha në emisionin Sport On këtu në Urban FM. Faleminderit shumë që ke gjetë kohë për më ardhë, ta përcjella linkun për me mujt me pa edhe familjarët e tu, mujnë edhe me na dëgju në përmes Urban FM 103.5, por mujnë edhe me na përcjell në Twitch. Është platforma që vizualisht mundemi me përcjell çdo intervistë, çdo moment të emisionit Sport On. Lum Bardha, këtu sot me bisedu paka shumë edhe për karrierën tonë, po edhe për futbollin e femrave. Fillimisht po duhet vetë kur ke filluar me marr me futboll, sa ka qenë vështirë, duke ditë që është tema tabu ende futbolli femror këtu në Kosovë. Qysh ke filluar edhe atë kanë pengu paka shumë rrethi apo ndoshta edhe kanë përkrah? Ka qenë, do më thonë, si më fillim, si gjitha vojza që jenë atash në Kosovë, kemi fillu në lojgjën, me djemë të lojgjës, me dollë, me lu, rrishëm prej mëngjesit deri në mbrëmje, të lu, edhe, do më thonë, prej atë, tani kumë shku të një klub, që është klubi Visionin Ferizaj, atë kumë vazhdu karrierën, deri se e kam bu 17 vjetë, pasaj kumë dollë të klubi Ajvalis, tash e 2 vite që jenë a kampion. Mirë, ka shku shumë mirë. Tash më edhe si që të cek edhe të që lojtore e vitit, shumë knatësi dhe më thonë, kur e din që punon edhe më rrinë diçka me qatë punë që ti e ke bo, qatë punë që ti e dënë. Edhe është mirë që më s'punoll, që vazhdo me punu edhe e din që i lip mojat, edhe kur të e din që i lip mojat nuk ka për më nol. E sa i përket që a më kam pengu, si gjithë thjerë të pavilartë më herët, nështë i tash ja ka nisë me ndryshu pak me vëllugja. Ta shjo këndru të kret. Amo prap në fillim ka qenë shumë rënë se ka qenë jo shkolla, jo nuk dësh me lënë shkollën. Jo sporti moshkëve. Jo nuk është për qika, jo veç djemë të lujnë. Po ta është bëse që e kam po edhe printë edhe kretë më përkrojnë. Po në fillim ka qenë shumë shtirë. Po edhe si që thashti ju ke tregu që për një me e dënë edhe je për futbolin. Përmende atë fillimin e karierës tonë, po gjithashtu ti edhe pjesë e kombëtarës së Kosovës. Kur e ke fillu në ato fillimet e para në ekipin Visioni, ke mendu që brenda kësaj periudhe ka shkurt mundet me të kurrëzu me ka suksese? Me thonë drejtën jo, mrena një kohë shumë shkurt, pasi që në Vizion kur e kum fillu rreth moshës 15 vjeçare, më pas kum pauzu pak për shkak që familja penges, 6 muaj kum pauzu, ka rota një 16 vjetë me njës prap, edhe me njerë pas mushës 16 vjeqare me 17 vjetë, kom debutu në loj me komtarën A. Dhe me thonë, kom qenë pjesë e u 7 meqa, unë 9 meqa, kam qenë kapiten, me pas me njerë kam kalu të komtarja A. Edhe është shumë diçka, dhe me thonë, shumë e mirë, se kur kena shku në qatë mushën, sa kam qenë 15 vjetë, 16 vjetë, kur kena shku me shiku në deshët me trajnerin qërim, që ne përshëndes, kena shku edhe dyshysh këmë thonë ato kur ka mu konë që ato më fushon në të lukë kër e këmë por qikat, edhe më karë shumë shpejt edhe momentin kër e këmë bot debutimin e por edhe këmë thonë kusa shpejt shuqëra bëdin që erë, mirë që erë edhe u konë shumë shpejt. Pa diskutim, kërit kjo ka lidhet me punën që ke bo, qka është diçka ma e veçantë ose në drego që është dita jote si sportisë, se unë për veti këmë lujtë basketbol, po si me thonë, me umarë me sport është këgja shtirë, dush me kënë si ushtarë. Qysh është dita jo të rutina, po flasim gjatë kohës sezonës dhe tashën, do shta do ditën pushim që dush me shëtëzu, po pushim aktiv, sigurisht gjatë kohës. Kemi pak pushim tash, pasi që e përfundum, u shpallum kampion, e krytu mirë, me sukses. Kemi me folë edhe për suksesin, pa tjetër. Kena pak pushim, po më pas vinë edhe pushimi aktiv, që do të me bo vrapime e këtu tjerat, po sa jena në sezon aktiv, është që punojmë shumë, për shumë në si individualisht, do të me punu individualisht, do të me punu në fush, do të me punu në fitness, dhe me thonë nuk kena shumë ku, nuk kena ku në ashtë, do të me shku shpejt në banes, me bo buk, me ongër edhe, me dollë prap në fitness, me njerë në stërvitje, do të me ditë sa me pushu, që me pushu, që ka me ongër, do me thonë është shumë shtirë. Nëse dënë mu mirë, kështu mirë, mjë qasë mirë futbolit. Profesionalisht, me thonë.
është shumë vështirë me mujt. Në farforme si ushtar, sepse edhe gjumin që është edhe do të më bëhet mirë edhe ushqimin edhe. Këtë se rikuperimi krejt. Gjithçka si më thon, një gabim mundet me të kushtu pastaj edhe me ndonjë lëndim edhe me gjëra të tjera. Qysh e the, je pjesë e skuadrës së Ajvalis tash 2 vite dhe me këtë ekip je shpall kampion 2 herë. Sigurisht në veç fillimet e sukseseve tash për ty personalisht. Qysh kanë qenë sezoni i parë, sigurisht ndoshta keni habitë të gjitha sepse klubi i ri dhe e ndale dominimin e skuadrës rivale që është Mitrovica. Qysh kanë qenë këto 2 vite, për 2 vite rresht je shpall edhe kampione. Me thonë drejtën vitin e parë nuk kam besu askush tek ne. Nuk kam besu se kanë thonë është klub i ri, ndërsa të ambientohen, ndërsa të bëhet puna për me mri këta, ju vinë shumë. Ama na ju kemi tregu, do me thonë kena punu shumë dhe ju kemi tregu se kush është Ajvalia. Me shumë respekt për klubin rival, se mos me qenë dy klube. Si shkon as interesant. Si shkon as interesant, as nuk shumë pos konkurrencë, fol profesionalizmit të dyve. Me thonë na tu e ngrit lartë edhe futbolin femror në Kosovë. Janë shumë mirë, 4 vite Mitrovica kampion rresht, erdhëm na dhe i ndalëm. Nuk kam besu as ata, as askush në Kosovë. Po, më pas, ka ndonë fjallë që jo se pa iri. Në sport s'ka kur gjo pa iri, këta dhëtë me ditë. Edhe tash na vitin e dytë të regun prapë që një se nuk jena këtu, abëdhen rasisht. Kena punu edhe kem thonë që do e morëm. I humbëm që 2 vite, i humbëm finalin e kupës. Po, okej, okay, prapë, thamë që okej, okay, do të këthejme me Ligën e kampionëve. Edhe ju tregum që me të vërtetë meritojmë me Ligën e kampionëve. Kjo është ndoshta më e rëndësishme me fitu titullin normalisht edhe kupa. Edhe kupa e Kosovës, por Liga e kampionëve është një eksperiencë tjetër. Një eksperiencë tjetër, do të flasim edhe për to sepse edhe vitin e kaluar ke pas mundësi me shiju. Unë e kam pas mundësi në këto dy takimet më kryesore që keni pas me të vërtetë një rivalitet shumë i mirë sportiv me pa në konkurrencën e femrave të luftu dy ekipet për trofej, sepse skuadra tjera nuk e kanë organizimin që shë keni ju në këtë rasa Ajvalia dhe Mitrovica, do thot e keni mlidhë atë kajmakin e futbolistëve më të mira për këtë sezon. Besoni që edhe vitin ashëm keni me qenë këto dy skuadra rivale të denja për titull? Besoj që po, kish me qenë më mirë me posë edhe klube tjera, se konkurenca e bën vetën, konkurenca rrit lojtarin, rrit ekipën, rrit profesionalizmin, stafin, gjitha. Por besoj që do të jemi prapë këto dy ekipe, po shpresoj që me pas edhe një ekip tjetër, pse jo? Sa më shumë ekipe që janë të mira, aq më shumë rritet edhe rritet cilësia në futbollin e femrë në Kosovë. Edhe pse jo, kur rritet cilësia, dalim tregojmë diçka në Ligë Kampionëve. Rriten lojtarët, rritmi na. Normalisht mundot më u pa edhe ndonjë ekip me shkuse sigurisht edhe do të pyes pak më vonë edhe për ato synimet, ambicet e tua. Vitin e kaluar keni luajtur në Champions League, çush ka qenë eksperiencë? Mua më thon që ti në aspektin ndërkombëtar veç se ke thyr barierën sepse ke luajtur me kombëtarën e Kosovës në gjitha kategoritë, po me ekip është një diçka tjetër. Çush ka kaluar eksperiencë për ty sepse jo vetëm në futbollin e femrave, por shumë pak edhe moshkuj mund me shijuat atë eksperiencë të Ligës së Kampionëve. Kush do me shku Ligë Kampionëve? Konik natësi shumë e modhe se i kemi qenë për herë parë si ekip, fakt si grup, se unë kam qenë edhe vitin para se me shku vitin e parë, ma Evalin kam qenë huazim të klubi Vllaznisë Shqipnisë. Dhe me thonë Shkodrës. Klub që ka shënu edhe histori duke qenë në grupën. Që se ka rrit asë moshkët. Kjo është një vidit. Edhe dhe me thonë për mu u konë hera e dytë si me morë pjesë në Champions, por jo me klubin Ajvalis, dërsa me klubin Ajvalis ka qenë hera e parë, edhe u konë një eksperiencë shumë e mirë për ne, se kemi po se që ka bëhet jashtë, se qësh do të me qenë, ku do të mu rrit, ku i kem gabime, ku do të mu nole me mendu, që apo bojmë që të, që apo bojmë ato. Edhe kemi po sigurisht të profesionalizmin e skuadrës. Ekipe tjera, dhe me thonë, kena po që ka kena nevoj mu rrit na, që do të mu rrit. Nëse nuk aboj, në fund të këti muajt, jënë faza, apo si është në të regama? Është ta shfillim foza përgatitore, pësaj bëhet shorti, edhe morën vërsin cilën grup jena me cilat ekipe do të përbolemi. Pasi të fillojmë tash përgatitjet, kemi një përgatitje intenzive me thonë drejtën për Ligë Kampionëve, se nuk është dojmë veç me marrë pjesë dhe ekipe që kam, okej, okay, shkum Ligë Kampionëve, këtë okej okay, tash, po kry. Por besoj, edhe shpresoj që si ekip, si staff, kena mu mundu që mu paraqit sa ma denjësisht kësa herën. Shpesoj që edhe fati të ty përcjellë, sepse është shumë rëndësishme në sport, me pas ndo një skuadrë që ka ndoshta kualitete edhe organizim të përafërt, sepse di që vitin e kaluar keni pas kogja kundërshtare të
të vështira. Bisedum e the që e të eksperiencën e Ligës e Kampionve e kështë ju edhe me skuadrën e Vllaznis, e cila e tham ka shënu një sukses historik. Mendon që nuk do t'i duhet kaq shumë kohë futbolit të Kosovës së femrave me arrit në këtë fazë, duke di që është diçka ekstra ose shumë prestigjioze me shku në fazën e grupeve, apo do të shkojmë hapas hapi sigurisht edhe klubet e mashkullve, sepse normal krejt kjo shkon me eksperiencë. Besoj që hapas hapi, pasi që është pjesa që sa merr pjesë një ekip, domethënë sa loj i zhvillon si paraqitën to, sa është domethënë gollaveroshë dhe kit këto tjera tinë, dhe domethënë kit futboll e bën krejt punën e bojnë çdo loj. Sa po fiton, qysh sa po hub, edhe domethënë që këta ta krijojnë atë farbozën se çfarë ekipe mund më trot pastaj në short. Edhe është normal foti. Klubi Vllaznis domethënë kanë shku kogjo do vija disa e kanë mbri kët hap, domethënë mu kualifikuar në grupe me çfarë ekipe si Reali, si Chelsea. Domethënë kanë krijuar. Sigurisht gjysmë për tyre kanë pa ato idolët që kanë. Po. Edhe domethënë është një fakt natyrë e madhe, po besoj që tek Kosova besoj që ka më shku shumë më shpejt. E ke pas edhe eksperiencë që është ke shumë më përcjell edhe klubet tjera, qysh është futbollin e femrave, madje e kam pas më herët një intervistë me një shkolege tone e cila tash është gjyqtare, më thjal për Gentiana Paçarrizën, e cila ka bënë një studim edhe në temën e saj, ka tregu sa paguhet futbolli femra dhe kështu me radhë. Ndryshe për te që ki një kualitet dhe sigurisht për ato edhe paguash, a mendojnë që është e barabart asësi me moshkët, po me ato që ka jepin, edhe duke di që është sport specifik, klubet jepin si me thonë hakun për futbolistet në futbolin e femrave. Po i largojmë këtu Hajvalin dhe Mitrovizën që kam informacione që kanë edhe kushtet mira dhe pagesa dhe qka tjetër. Klubet tjera nuk besoj që jopin, dhe me thonë ato që dhëtë mjau për vojza, se zakonisht gjitha ne e kemi fillu, dhe me thonë që kemi vazhdu, nuk e kena menu onën financiare, edhe janë këto ekipet pak ma poshtë se ne, dhe me thonë që nuk pagun, do shta dhe sponsorizimi edhe gjitha tjerat, po besi që dhëtë me punu pak ma shumë klubet, dhëtë me punu me sponsora, me federatë futbolit, për me ngrit pak më lartë onën financiare, se nuk lujnë, vojzat nuk lujnë për pare, po është që një mëmë pak, se dhe me thonë kemi shpenzime, kemi dhëtë minet, vetit gati si sportist, edhe vinë, onan financiare i vinë shumë. E nuk besaj që klubet tjera përveç Hajvalis edhe Mitrovicës që mujnë me i dalë bolë, dhe me thonë, vojzave në ekip, besaj që dhëtë me mundu pak ma shumë rrëth kësaj pjese. Po besaj që, po pa tjetër, besaj që edhe me intervistat e ti la pak me ngrit, e dhjënë në gjithmonë ju mundu me atë sohë mujtë edhe me bua dhe storje lidhur edhe me sukseset e futboliste edhe gjithë shka tjetër, edhe të shpesujmë që tjetë pse jo atraktive edhe për financus ndryshëm, edhe mu bunda është ta një regulore, jo veç kjo ndesha finale kupës ose ndesha që përcaktan me veja pak mundësi, sepse natyrisht e kum pa dhe lisën në federatë që aja që më ka pëlqy, do thot në grupë mushat u 17 kish mjaftë shumë ekipe, do me thonë tash sënë të organizume dhe kualiteti aja do të mardhë në rritje gjithmonë, po më kalon për shtypje, do me thonë në dy grupe jëmë dame ekipet shumë të atë skuadra ndryshme, dhe qka është tash interesant është që me regulorën e re skuadrat e meshkujve që dojnë me marë pjesë në kuadrat e Ligës Evropës, dojnë pa qare me pas një ekipin e femrave. Kjo është një regullë shumë e mirë që, si me thone, detyron pa tjetër me pas një skuadrë. Kjo me ndonë që kam e qenë edhe një, për të gjitha dhe pse në Evropë është mjafti i zhvillum futbol e femrave, po me ndonë që edhe në Kosovë mundet me jep një farë në fashtu se shtes futbolit thamra. Besi që është shumë e mirë, edhe është pjesa ma e mirë është që mi dhonë më hapsirë vojzave sa ma shumë treja, se jenë shumë talentume. Në Evropë, do më thonë, kem po edhe tek meshkujt edhe tek femrat që ndoshta me 15 vjeç, po deputojnë me ekipet para. Këtë të ne thonë një se është e re, jo se është i ri. Po talentin nuk është i ri, i vim puna, po kërë të ka një vojzë ose një djallë talent, po shte në vrëndoj, shte në njoj, jepi minutosh, pse jo, po këto të ne, jo së është i ri, jo së është e re, e kjo neve në alen keqë. Dhe tani ku të bëndë vjetë, po bëti vjetër. Edhe, dhe me thonë, kur gjeshë, nuk përqesëm kur gjëm pa, do të prej tash tri, do të më na jopë kod, do të më na provu, do të mi po dhe na sanët, do të me po dhe ekipa sanët, se me neve, dhe me thonë, me pjesën më shatorët më të reja, mundet më ngritë ekipa.
Nuk po tham që edhe këta tjerë, dhe më tham atë më shumë që jena na ose meshkujt, nuk është nuk bojnë punë se ka përvoj, ka gjithë shka, dhe më tham edhe, po ta nuk bën ekipa, se si, por pse jo pjesës më të rejë se me ta rritemi. Pa diskutojmë edhe ata mësojmë për juve, e kështu më radhë. Për eksperiencës ta me shumë të pakta, bile ndoshta asë në kishtë, më së minumru, janë në rastet që prej futbolit Kosovës janë transferu futboliste në ndonjë ligë, po e largëj që është të Shqipëri, sepse di është Jona Shala dhe janë disa kolege tjera atua që në vlaznin e Shkodrës, po në ndonjë ekip tjetër pakum informacione që transferuan. Kiti synime me vazhdu karirën tone jashta futbolit të rajonale, se me thonë në Shqipëri në Balkan? Jam të punu shumë, besoj që shumë shpejt dhe të bëhet që me dalë jashtë edhe me lu. Nuk është që këtu nuk ka kur gjë, këtu është shumë e mirë, i merë hapat e parë, e gjitha po dhe të me kalu, nëse kemi synime me mëri ma shumë e futbol, në me thonë nëmë profesionale, dhe të me kalu jashtë, pasi që futbol e femëror në ekipët e jashtë me shumë a i zhvillume dhe kemi shumë hapsirë për me që vetën më lartë, me ngrit vetën. Edhe na do të me punu, dhe më thënë jam të punu shumë fort këto, Kosovë, që për me mërit diçka jashtë, edhe shumë shpejt bëse që do të bëhet edhe me dollë jashtë. Së një më të janë për me dollë në vene sa matë mira, dhe më thënë Zvicër, në Suedi, atë ku futbol i femrave shumë i zhvillume. Sigurisht kam e të ndimu edhe komtarja dhe tashtë të ndeshet e Champions Ligës, që me ti hapë rrugë, pëse jo me bu një transfer të mirë për ty, për karirën tone, sepse qësh po edhe po bojmë mua betë, ti e kënda menjen që dhe kime jetu për futbolit, shtë që... Po, e ku më da menjen prej tash edhe që sa vite, dhe më thëmë prej fillimit, e ku me ndu që me futbol do të heci. Do në zoti, nuk do të kem lëndime, se pasi që lëndime të nalonë shumë, po nalonë shumë onash, edhe do të me dollë, do të me vazhdu, edhe besoj që do të kam e mëri lartë. Pa diskutim nëse e ki këtë vullnet edhe punën që e bënë, po flasim pak tash edhe për cila futbolistët ty të pëlqenë e huja, edhe sigurisht e këm po highlightsat për mbledhet e finales mes Barcelonës edhe Wolfsburgut. Barcelona një sezon fantastik, një barazim do këtë krejt që 40-50 loj, dhe thot duke dominu futbolin e femrave, cila është ndë njëra prej atyre në ekipin e Barcelonës? Po, Alexa, është letare shumë e mire dhe dhe më thonë, për cili shumë, sidomos ekipin e Barcelonës, Wolfsburgët, Tajonit, kanë konkurrencë shumë të mëllë. Edhe ekipa e Barcelonës, dhe më thonë, ka të regu tashë sa vjetë ekipa e femrave, po ashtu dhe meshkëve që jenë shumë mirë, edhe bëse që synime që atje i kam. Do shta mësë 3-4 vjetë dhe atje me vazhdu. Pa tjetër, kur zbën më dërzu edhe kur punësh, andrat mujnë më bu sigurisht edhe realitet, pëse jo me të u shpërbly gjithë shka. E keni një të përbashkët me futbolistën, e është futbolistëja tash edhe për këtë vit kandidate për futbolistën matë mirë, e po besoj që ti kemi vazhdu me kon kandidate edhe për këtë sezon. Po, pëse jo, besoj që po. Pa tjetër, me punën që kemi bu. Bisedu më për gjithë shka nga pak një farëforme, po kësha pas qef me jep një mesaj të fuqishëm për ata që nga dëgjojnë, për edhe nga shojnë, sepse intervjisa tona dhe dalin edhe në rritë sociali në YouTube. Për një dëgjus ndoshta që është në vetur, është prindi një vajzë dhe thëtë që ko ka një futboliste, veç një është ose diçka, përdu një diçka motivuese për gjithë ata që mujnë me thonë njësë është futbolli për femra e kështë të mëralë. Kreqa do të me bosh që mësë me paragjiku femrat, do të me ilonë, mu rritë nëse donë me shku në futbol, nëse donë me shku me një sport tjetër, kësha thonë prendve që mi leju, mi përkrasë sa ma shumë, se fëmija jëtë ka me mëri dikun. Fëmija edhe mami ose babi jam tash nuk kanë mendu që në ka me mëri. Në Kosovë ku mëri shumë, në me thonë kampion që dë vite, lojtare e vitit, nuk bëse që kam bejt dishka në Kosovë pa e mëri. Kupën, do është gjësysh kupën. Edhe kupën po, vitin a shumë kësmet, ato e kam synim. Në me thonë kësmet dhëtë mi morë gjitha tiktojt, edhe pse jo me vazhdu prapë jashtë. Edhe më ne di që prëndë e mi nuk e kanë mendu në fillim që vojzë aty në kam e mëri gjitho, po bëse tash jenë krenor me mu. Pse jo edhe jo prëndë me qenë krenor të vojzave t'juje. Kisha thonë që vojzave të reja tash, bëse që nga për cilin, do të ekipët e Kosovës, kisha thonë që punoni fort, edhe e di që bjen vullnete, e di që bjen motivi ndë njëherë, për
puna më e mirë është konsistenca. Doni më mojt konsistent, doni më punu, sado që bjen vullneti, doni më dal me vrapu, doni më dal me punu, se kur gjë nuk bëhet për një ditë ose dy ditë. Mos u dorëzoni edhe punoni fort, besoni që kur ti ndjekni ëndrat e juaj e keni memri shumë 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 lart. Edhe kur mos u dorëzoni. Është ajo sigurisht e ke pa edhe në intervistë një futbollist i Tottenham, nëse nuk gaboj, tregon që sakrifica, edhe puna, edhe gjithçka që është sukses. Po çaja çika suksesi vogël është. Ndjet shumë më shumë se shumë më sekreta, kështu që vjen mirë që ishim bashkë në intervistë, edhe që dhe këtë mesazh shumë të mirë, edhe unë gjithmonë kam qenë Dera Çeli Urban FM jo vetëm për ty, po edhe për gjithë futbollistët, sportistët në përgjithësi, me ardhmë promovu sadopak më jap një mesazh që sporti është për të gjithë, edhe bile për me përfundu, kum lexuar një artikull shumë interesant në aspektin e futbollit. Femrat lynë shumë më shumë kështu po mënoj me pasime, shumë më shumë kolektiv se sa të moshkët, edhe kjo është një gjë shumë interesante, do thonë një shumë a grup sigurisht për shkak edhe natyrës si femra. Faleminderit shumë për kohën, edhe po them edhe një herë do takohemi sigurisht sërish në intervistë. Faleminderit ty Joni për ftesën, faleminderit shumë Urban FM për thirrjen, edhe për domethënë këtë thirrje që i bëjmë për futbollin femror. Kisha dashur edhe gjitha portalet tjera më na përkroh pak më shumë, pasi që e dim diferencën mes meshkujve edhe domethënë futbollit meshkujve edhe futbollit femrave, por pa na shty na nuk hecmi. Domethënë kena më mundu na me gjitha këto tunat, po pa pos portalet pak më shumë më interesu për futbollin femror, mi tash lojt e djemve po në artëmushëm po transmitohen direkt, pse jo edhe të futbollit femrave, me po sa ma shumë dhe me thonë audiencë dhe futbollit femrave, pëse që ka më në ndimu që ke shumë ma shumë, ajo. Se e shë që është një gjitha portalet mira në futbollin e meshkujve edhe nuk ishte asnjë lajm për futbollin femror. Domethënë është keq që është Federata e Futbollit të Kosovës, edhe ajo përcjellet tani vetë. Edhe vetë përcjellen, domethënë i bojnë diçka share në gazetë aty këtu. Domethënë ne marr diferencën mes portaleve ku qesin lajme për meshkujve është të lartë, futbollit femror është shumë shumë pak. Domethënë këto inshallah e kanë edhe ndëgjojnë gjithë, e kanë parasysh. Që muna përkroh pak më shumë portalin. Pa diskutim këto do të më bëni punë të gjithë përbashkët, mendoj që edhe klubet pak do të më bëni far PR, që thonë public relations me uqit pak në pak, që më ndihmu edhe kolegëve që janë trisë, ndoshta edhe shumë pak nuk e dinë edhe bashkë mirë se funksionon edhe liga e futbollit femrave si shkon edhe qyshin klubet, kështu që edhe një herë faleminderit shumë, edhe do të takohemi në intervista të tjera. Faleminderit shumë.